Qyteti Civita di Banjaregjo ka qenë në kërcënim nga rrëshqitjet e dhëut dhe erozioni që kur u themelua nga etruskët për arsye ushtarake mes viteve 600 dhe 280 para Krishtit. Problem kryesor për këtë qytet janë themelet e tij të përbëra nga një përzierje mjaft e paqëndrueshme e argjiles dhe shkëmbinjve vulkanik. Për këtë arsye, qyteti mesjetar ka marrë titullin mjaft shqetësues, qyteti që po vdes. Banorët thonë se mbijetesa e tyre deri më tani është varur nga vendosmëria e banorëve të tij. Parola che ci siamo dati. Motoja jonë është qëndrueshmëria, sepse Civita u themeluan nga etruskët, kaloi epokën romake dhe gjithë periudhën mesjetare për të arritur deri në ditët e sotme, tha kryebashkiaku 32 vjeçari Banjaregjos, Luka Profili, në sheshin e vetëm të qytetit, i cili tani është pothuajse bosh pa turist për shkak të masave kundër pandemisë së koronavirusit. Që nga epoka etruske, qyteti gradualisht është zvogluar në rreth 1/3 e masisë së tij fillestare për shkak të erozionit, tërmeteve dhe rrëshqitjeve të dhëut. Tani ai është vetëm 152 metra i gjatë dhe 91 metra i gjerë. Një ur 300 metra e gjatë e lidh qytetin me sistemin rrugor të vendit. Rreth 590.000 vjet më parë në këtë zonë shpërtheu një vulkan. Lava dhe hiri formuan një pllaj të përbërë nga shkëmbin vulkanik të vendosur mbi një shtresë të argjiles së butë. Për këtë arsye, qyteti është përballur vazhdimisht me kërcënimin e rrëshqitjes së dhëut. Që nga viti 2000, banorët e qytetit kanë intensifikuar përpjekjet për të shpëtuar shtëpitë tyre nga rrëshqitja e dhëut. Qyteti gjithashtu ka ndërtuar 7 puse të lidhura me shufra çeliku për të parandaluar shembjet. Nejmi të rrethuar nga të gjitha këto çarje të shkëmbit, e gjithë kjo masë shkëmbi mbahet nga këto puse e shufra çeliku, thot gjeologu 49 vjeçar Luka Konstantini, i cili punon në Muzeun e Gjeologjisë dhe Rrëshqitjeve të Dhëut. Ai thot se shkëmbin e ngjashëm të pabanueshëm tashmë janë zhdukur tërsisht, edhe shkëmbin mbi të cilin është ndërtuar qyteti Civita di Banjaregjos do të zhdukej nëse banorët e tij nuk do të ishin angazhuar për shpëtimin e tij. Imagjiniamo che 3000 anni fa. Gjatë 3000 vjeçarëve të fundit, ne kemi përjetuar një erozion regresiv që na ka zvogluar në një bërtham të përbërë nga sheshi dhe disa rrugë rreth tij, thot gjeologu Luka Konstantini. Numri i banorëve të përhershëm të qytetit luhatet nga 10 në 14 në varësi të stinës dhe ai nuk ka asnjë farmaci, zyrë postare apo supermarket. Banorët duhet të shkojnë në qytetin fqin për të bler ushqime dhe gjërat e tjera të nevojshme. Për të financuar përpjekjet për të mirëmbajtur strukturat prej çeliku, zyrtarët e qytetit vendosën një tarifë për 1.5 eurosh për turistët në vitin 2013, duke tërhequr vëmendjen e medias dhe një numër të madh vizitorësh. Më vonë zyrtarët e qytetit e rritën tarifën në 5 euro, një ndihmë e madhe në përpjekjen për të ringjallur qytetin. Siamo partiti da 40.000 turisti. Numri i turistëve u rrit nga 40.000 në vitin 2009 në mbi 1 milion në vitin 2019. Kjo solli përfitime të shumta ekonomike, hapjen e shumë bizneseve dhe shumë vende pune, thot kryebashkiaku Profili. Para koronavirusit gjysma vizitorëve ishin italianë dhe gjysma tjetër të huaj. Por masat kufizuese kundër pandemisë së koronavirusit kanë krijuar vështirësi për qytetin. Restorantet dhe shumë bizneset e tjera u mbyllën dhe numri i turistëve ra në zero. Stefano Lucarini, pronar i një prej 11 restoranteve të qytetit, ka qenë veçanërisht i pafat. Dal punto di vista lavorativo abbiamo avuto un impatto. Ishte një moment i rëndë sepse ne u detyruam të mbylleshim pa kohë pasi e kishim bler lokalin dhe kishim filluar punën, thot pronari i restorantit Il Pozo dei Desideri. A i shpreson se gjërat do të përmirësohen pas përfundimit të pandemisë. E chiaramente il rischio ambientale è. Rreziku mjedisor është shqetësues. Ne të gjithë e dimë historinë e Civitas dhe shpresojmë që pas pandemisë së COVID-19 nuk do të duhet të përballemi me këtë rrezik gjithashtu. Shpresojmë që për shumë vite të gjithë do të jenë në gjendje të shijojnë qytetin, thot Lucarini. Civita di Banjaregjo dhe Lugina përreth janë kandidat për të bërë zonë mbrojtëre UNESCO-s. Zëdhënësi i kryebashkiakut, Roberto Pomi, tha se Italia e paraqiti propozimin e janar dhe pret që UNESCO të vendosë për këtë në qershor të vitit të ardhshëm. Ata shpresojnë që kërkesa e tyre të miratohet e të tërheqë vëmendjen e botës rreth historisë së mbijetesës së qytetit mesjetar, duke ndihmuar atë të jetojë sa më gjatë që të jetë mundur.